bla ose afërsisht. Një grusht të. Ne, ha, okej. Ose për shembull nëse e përdorim me mish që ka yndyrë, tash krejt mvaret. Nëse ki një mëngjes që ki vezë, mundesh me rrit pak sasinë e ullive, për shembull 6, 7, 8 mvaret tash prej masisë, se janë disa që janë shumë të mëdhaj, edhe nuk mundesh edhe me hongër qatë shumë. Më rëthen këtë dhe sasia se ronda për që s'mujna. Do, le me së mle me provu. Kështu që mvaret se me çka e përdor, për shembull nëse shton sallat mundesh me hongër sasi më të madhe se aty nuk kemi yndyrna, po nëse kemi për shembull edhe djathin që ka sasi të lartë yndyrës, edhe avokado ta zonë për shembull, edhe ullet normal që sasia duhet me konë ma e vogël, po sa i përket yndyrnave është njëra ndër yndyrnat më të mira që duhet është e preferueshme për mu përdor. Më thonë yndyra edhe vaj ullirit, po edhe ullet vetë.